Shqipëria vjen të ketë një numër të madh jetësh të humbur nga aksidentet rrugore dhe pse në krahasim me vitin e kaluar ka një frenim të lehtë. Sipas dhënave të Instat, në 7 muajorin 2018 numri i të vdekurve nga aksidentet rrugore është 116 nga 127 që ishte në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Të dhënat tregojnë se në korrik 2018 aksidentet rrugore në 74.1% e rasteve kanë ndodhur si pasojë sjelljes së drejtues të mjetit. Numri më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është kryesuar nga grupi moshat 45-60, duke zënë 27% të numrit të aksidenteve gjithsej. Aksidentet në këtë grup moshë janë rritur me 15.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në 7 muajorin e parë, aksidentet rrugore në 20% e rasteve kanë ndodhur si pasojë sjelljes së këmbësorit. Gjatë kësaj periudhe numri aksidenteve si pasojë së këmbësorit është ulur me 7.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në muajin korrik 2018 numëron 166 aksidente rrugore nga 199 të ndodhur në korrik 2017. Në korrik 2018 numri i aksidentuarve është 210 persona nga 272 që ishte një vit më parë. Numri i aksidentuarve në 7 muajorin e parë të këtij viti është 1276, duke ulur me 13.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërkohë në muajin korrik 2018, numri i të vdekurve nga aksidente rrugore është 80 persona nga 22, që ishte një vit më parë.